Poetă, dansor, spectator. Ansamblu unii cangve de vale de folclore, na repertori nepită ieri, i când om creșnică ston șiptare, lirică sfșatare, tremri să te parve, de pun spaixore te popului ton. Cante, gărneta e instrumentistit popullor, dhe në melodite ti kishte diçka nga mjerimi, nga dufi dhe protesta e popullit, diçka nga andra e bukur që gjithë një thurte. Shokët e pandar të barimve, që të mahnisin me improvizimet e tyre lirike, i gjenë në përgjith Shqiprin në tipet të ndryshme. Në këtë grup të Shqipris mesme, të bëjnë përshtypje edhe pipzat që i shoqërojnë, e buria me lukur shelgu, të cilat shpalosin jetën e bukur baritore. Tepsia, si instrumenti Shqipris e veriut, shoqëron këngët dhe valet, Dikur ishte nga të vetmet instrumenta që përdorte femra shqiptare, ndërsa sot në duart e saj janë shumë vegla muzikore. Një përdorim të gjërë në jetën e popullit gjatë shekujve, zuri lënda e drurit. Me të shqiptari ndërton të banesën, e pa iste atë me en e orendit të ndryshme. Nga pylli a i nëzirte veglat e punës, parmandën, trinën. Shpesh, arti popullor i gëlëndjes në dru, është arti pastorani bariut, i cili me briskun e vetë që i vogël mësohet të gëdhënd një fyel, një krab, një shkop ose një qibuk. Shpesh, barinët janë mjeshtër të vërtet të gëdhëndjeve të artistike, jo vetëm të fyjve, por edhe të kompozimeve të thjeshtë me motive nga jeta baritore. Artin e gëdhëndjes në dru e punonin vetëm burat, dashuria për gruan apo për fëmijën, Shprehej me një dhuratë simbolike të gëdhëndur në dru. Një furkë e skalitur bukur dhe me elegancë ishte shprehja e ndjenjave të holla të burrit ndaj gruas. Edhe fëmia i vogël e fillon jetën e vet në djepin e drujnit të skalitur nga babai, nga gjyshi apo nga katra gjyshi. Me anë të punimeve të gëdhëndura me shumë kujdes me një durim të madh, brezi vjetër shprehte dashurinë për brezat që vinin. Se të donë ti nana jo të lule më lësë